O, palio, Fatmir. Pan, man zori goj, ma spile, ma i mota. Une, ata atës janë të unoj, veç ka shtu ngu, dhe i kur. Ok, ja, a po shohët jo, shë qërë. Thuj falim derit. Ja, falim derit, po më rallë parë, disa që më rallë. Po si po presja morë, disa se më do stafje. E dyta, situata ishte kështo. Atë ditë ishte një ditë me të vërtetë shumë e lodhshme, pasi kishim punu gjithë ditën. Jo, Ardicës, mu falinderit, është nona. Po, falinderit e kësat. Edhe, kishim edhe klient dhe ishim me të vërtetë shumë të lodhë, edhe kishim shumë nevojë me pushu. Po? Tani, sa po më zuri gjumi i parë, vjen mira më i motër që thua ti, ua, mami, shake, më rëta, shpejtë të zotë në hyni kush, më shpejtë që o bo, shake, më i motër, tha, po më ndjek të gjegji kredis, tha me vra. Po, këna kon të lujtë. Edhe tha edhe të shpëtoj këto. Jo, no, ka luki. Jo, ja, kredis një ma. Gjegji kredis një ma. E mirë që thua ti, i tha, shoke, e fala, hiku. Hiku ki mua, bet, vjen kiqja. Kiqja. Shake, më kiqja. Dupe po shumë, dupe, okej. Okay. Marë e puna kiqës. Futën në dusha me ajshën pasaj. Se nga jërë, se si ndodhë nuk e di shohet të ajshën me pi kafe. Futën në dusha pasaj të gërtit. Edhe fillon muha pejetin me gjithë manorë të dhe gjithë në gjumë këtë përnë në manorë. Ma jashe, po shake e ma jashe. Ku ku pi kafe? Pse, pse kështi të pjata? Ku pi kafe? A ta ma kujtë se të dhirë dhe pasa pashë. Me thuaj, bëj motër, si t'ja dhejnë. Me thuaj. Jo, nuk e di unë si doni më abo, veç e di, dim ju thonë që gjumi është shumë i rëndësishëm. Nëse, nëse për bu keni mu përla, nëse keni mu përla për nominime, keni mu përla për gjume, për krejtë sanet, nuk e di qka ju ka metë, mon atë shpi pasha zote nuk di. Pasha zote nuk di. Hajde, Ante, hajde Valjan. Orë s'ka me lovë më dajnë. Po, po, kemi lovë. Vazhdojmë. I do gjojmë analistat, banot. Mira. Se mos vesh akur se do fal. Na lut leves çakoll. Se kam unë. Kemi lan, kemi lan. Ti me kesh sa të monesh e me lujt e me u njek po në përshpe. Jo në dhomë gjumit. Kjo një... ka njek. Ti më në më përshpe. Fal. As një levizje në dhomë gjumit. Me hinë majet gishtave edhe me rame flejt. Sigurisht kjo vlen vetëm kur janë dritat nëjnë dhomën e gjumet. Pa, qa to pëllu për mardis? Sepse menoj që duoni me respektu se cilit nevojën për gjum, dikush ka nevojt me flejt 6 orë, dikush 8, ka dhe që ka nevojt me flejt 18 orë, por aty ne me 18 orë nuk mundra me ja plëcu kushtet, na vjen keq, sepse publiku pret show, edhe ki që zemën a jeme. Po, shpirt. Publiku nuk dën show mas 4, mas misnate, se janë flejton. Ditën duke. Publiku mas orës 2 bjen me flejt se shkojnë pun zemën a jeme, ata kajnë pun, nuk janë si tim pushime. E po e dhërën të të natës audiensa, përnda. Ja, ja, të me mojë drimin e notës. Shë audiensa, në tretë natës, po së tim në është të TikToku. Kleves, kujdesemi për audiensë, mos bajder. Nuk i nalim në dritat para, po para publiku në gjumas, nëse i nalim dritat. Aha, pynashën, ju dritat pynashën. O, jo, ajshë kush ki menu që i nëjl dritat, pash zotën. Se që... A ka pas një fik valoni në dritat? Se valoni, po të më thonë, ma bëni halalën në foli, se... Më stani... Ma ka dhonë të qysh të një... Pinë, përshtypje. Përshtypje që... Me qëllim më konë kjo. Ja, a ma jo në që të temin, po kam pa tjera sene dhe që qishë në pjallin t'ju dhe. Ti ka po e dinar, ta shë e vërtit kjo konë. Oj, shë. E që aty për... Ashtë të folë, ashtë të folë për rrimën. Oj, shë jemi të folë për tjetër sanë. Jemi të folë, jemi të folë për drita të ndhëm fjetjes kur nolen. E jo... Fjetjes, unë në kuptu. E jo kur nolet, kur ik rrimat.
Adisa, kur i original shabon në gjumë. Se ka do kjo gjumë për para shumë. Kur nalën drita dhe në këtë shpinë. Ojshe.